Jasminës i thyet zemra përsëri. Andi kapet me një vajzë në Prishtinë. Andi Artani është një nga djemt më të përfolur në program. Një jeti me Jasminën, debatet e herpashershme mes tyre dhe postimet në rrjetet sociale tërheqin gjithmonë vëmendjen. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërkohë që marrëdhënia e tij me Jasminën është në diskutime sipër, Andi është fotografuar në shoqërinë e një vajze tjetër. Është publikuar një foto e djalit nga Kosova në të cilën shihet i ulur në një kafene me një vajzë. Fotografia është krejt për ditën e sotme dhe Andi shihet vetëm për vetëm me vajzën e ulur në një tavolinë. Detajet mbi identitetin e vajzës nuk dihen ende dhe nuk dihet nëse ajo është një e afër me tij apo një tjetër që Andi ka nisur të njohë jashtë programit. Prestim të ketë një reagim nga Andi së shpejti, duke qenë se në program ka pasur shpesh situata që kanë vënë në pikpyetje të vërtetat e tij.